Gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit ka pezulluar çështje ndaj Gentian Malindit, i akuzuar si porosit si 137 kg kokainë që vinin nga porti i Greqisë drejt Durrësit. Mësoj se gjykata e posaçme ka pezulluar dosjen për një vit pasi Malindi është në arrati dhe nuk gjendet, por procesi gjyqësor vijon për të dytë arrestuarit e tjerë të akuzuar për trafikun e drogës, Ardian Bega dhe Altin Myslihaka. Gentian Malindi dyshohet se kishte porositur rreth 137 kg kokainë që u gjetën të fshehura në 4 kontenier të mbushur me banane që vinin nga Ekuadori drejt të Shqipërisë. Porositësit e drogës të pikasur nga DEA amerikane kishin shfrytzuar itinerarin e importit të frutave ekzotike për të transportuar brenda kontenierve edhe sasinë e drogës. Me autorizimin e DEA-s amerikane, kur kontenierët mbërritën në portin e Pireut në Greqi, u krye edhe zëvendësimi i kokainës me oriz. Në Shqipëri diçka, me sa duket, nuk shkoi siç duhet dhe personi dyshuar si porosit si Gentian Malindi arriti të arratisej pasi hapi një prej pakove dhe pasi aty nuk ishte kokain, por oriz. Gentian Malindi ka qenë edhe më herët i arrestuar dhe proceduar për trafik të lëndëve narkotike. Ai është arrestuar më parë edhe për një sasi prej 500 kg hashash që ishin transportuar nga Lazarati në drejtim të Durrësit.